Deputetja vetë vendosë, Saranda Bogujevse, shtetuar sonte në Interaktiv. Mirë se vini zonë, Bogujevse. Mirë se u gjeta. Do të flasim për dhunën në familje, një shqetësim që është ngritur natyrisht me incidentin e rënd javën e kaluar në Gjakov, dhe ka pasur një protest sot, e cila, si ishte planifikuar, nuk shoja ashtu si që donit jo, për jo? Jo, për fatë keqë, dhe më thonë, një pjesë e aktivistëve u arrestuan, gjithashtu edhe unë isha arrestuar, po kjo në fakt është për mu e parëndësishme karshi temës, dhe më thonë, për edhe arsyën pëse kemi dalë me protestu. Është një shqetësim i madhë, dhe më thonë, numri i madhë i vrasjeve, keqtrajtimeve të grave në vend, të fëmijëve, sidomos me rastin e fundit në Gjakov, të më thonë është e tmerrshme edhe duhet merret përgjegjësi. Institucionet tona duhet të marrin përgjegjësi, duhet punojnë që të gjejnë zgjidhje, të më thonë nëse nuk kanë kapacitetet në ndërtume, dhe më thonë, më marrë me këtë qështja, atë duhet me marrë seriosisht edhe me prioritet. Nuk po shpresoj që rastet e fundit kanë me qenë me të vërtet fundit edhe të të bëhet ma shumë në këtë drejtim. Nëse ishe statistika, dhe më thonë, gjatë viteve, vetë se është rritë numrin i dhunës në familje, tjetra është që edhe ne, dhe më thonë, si deputet, si ligjvënës, është e pa mjaftushme vetëm të regulohen ligjet nësë ato nuk zbatohen. Duhet të punohet shumë në vedisim në shoqëri, po dhe të njëtën kotë ndërtohen mekanizma branda institucioneve tona, dhe më thonë, që imbrojnë viktimat e dhunës në familje. Pa tjetër jo vetëm që ka ndohë vetëm e gratët e fmit, po e di që ka pas raste edhe të burrave, dhe kjo, dhe më thonë, duhet më marë me shumë seriozitet. Cili ishte dëshironi të dërgonit mesaj, duke gjuatur në gjyrë të kuqe në objektin e policisë së Kosovës? Simbolika në gjyrës ka qenë që edhe policia, dhe më thonë, i kanë duar të përgjakura për vetë faktin që, si dhe mos me rastin në Gjakov, nuk kanë intervenuar me kohë, nuk është mbrojt viktima, pa marë parasysh që ka lajmru policin për kërcënime që janë bë, edhe duhet policia të marë përgjegjësi për këtë rast, nuk mundet vetëm të arsyetohet. Nëse kanë probleme me të brendshme, dhe më thonë, dhe nuk kanë mekanizma, edhe atër duhet me qenë të sinqertë edhe me tregu, edhe mu investu shumë, dhe më thonë, në ngritjen e kapaciteteve, apo qëfar do qovë që ju nevojitën, është e të mërshme, sa raste raportohen në polici edhe nuk merën me seriozitet. Në rastin e Valbonës edhe vajzës sajnë Anë Gjakov, policia është dasht me njëherë, dhe më thonë, të jetë afër tynev, të ketë një patrull ato, dhe më thonë të do shta, dhe më thonë, ato ishën gjallësët nëse policia ishte me to. Nuk mund dhe më thonë të thuhet që është kërku personi për cilin është raportu, edhe që viktima nuk ka kërku mbrojtje. Qka duhet ma shumë se kur viktima, dhe më thonë, ka njoftu policin për kërcënime që janë bëa dhe a që ishtë dash me mjaftu për policin për me qena ofertynev. Kush besojnë që farë institucionit duhet ta marë në përgjithsi, pra policinë në Kosovë, sepse kemi parë që inspektorati, pra që është institucion brenda policisë vetë regulluës, ka thënë që nuk ka pasur neglijensë. A duhet këtë një organ më të lartë, a duhet jetë qeveria, ku vendi kush do që të kërkoj pra logari nga policia e Kosovës? Mendoj që
inspektorati ose nuk e ka kry punën që shduhet, ose nuk nuk kanë qenë të interesum të më thonë të t'inzirin për gjetësit. Po, gjitha institucionet duhet t'jenë të më thonë aktive dhe të punojnë në këtë qështje, qoftë qeveria, qoftë nëse është nevojshme të më thonë me në të mirë nëpat dhe përmes kuvendit. Tani, ju në gjyrën dëshëronit vetëm në objekt, si të azuanit, jo ndaj policëve, sepse e pam që shumë prej policëve, policia ka thënë në fakt që 10 policë janë lënduar gjatë aksionit tuaj, dhe janë bërë në gjyrë. Në gjyra, dhe më thonë, ka, është vëdhë në drejtimin e objektit, jo në drejtim të policisë, besoj që shihen edhe në pamje që janë marë prej gazetarve. Nëse policia deklaron se janë lëndu, është për shkak të njërës dëmshme, dhe më thonë, të tyre në formë si kanë intervenu. Besoj që shumë e kjartë për mes pamjeve edhe shihet të mamë që ka ndodhë. E ju u arrestuat, kështe edhe në momentin tuaj të arrestimit një... A kështë rezistencë në fakt, a u lënduat gjatë arrestimit? Jo, në fakt nuk kam rezistu. Kam thonë se duhet të shkoj me dy police që më janë afru, edhe kam pyet pse, është drejtë e imja me pyet pse, dhe është e drejtë e imja ligjore më më tregu polici pse, po kërkan me i përcjell deri në stacion të policisë. Të më thonë, nuk kam marrë përgjigje, përveç që më kanë kapë me forcë, gjatë gjithë kohës ju kom kërku që të më lëshojnë të heci diri branda, nuk... Të më thonë, prapë se prapë më kapën me forcë diri në moment kur edhe më kanë kapë edhe për fyte. Një të në kohë ju kom drejtu që tjenë kujdeshëm me dorën e majtë që kam lëndu me prej plagëve të luftës. Sinqerisht, unë nuk e kam kuptu arsyen e mënyrës të arrestimit, ose arsyen pse. Po, prapë se prapë, këto janë... Kjo është me të vërtetë e parëndësishme. Prapë karshi temës që jemi të e diskutu tani, që duhet ta diskutojmë për çdo ditë, që duhet protestojmë për çdo ditë, deri sa institucionet tona ta kryjnë punën, policia ta kryjnë punën e tyre që duhet për me mbrojt këto gra edhe fëmi që nuk janë, të më thonë, duke gjithë për krajen apo mbrojtjen nga duke fillu nga policia, po edhe dhe bëhemi, sinqerisht, zëri ty në dhe të mundohemi që të punojmë këtë drejtim që mësë të ndodhin vrasjet të tila më. Sa kohë ju mbajtë në stacion dhe çfarë ju pyetë në stacion? Më kam bajtë disa orë dhe të më thënë rreth asaj se çka ka ndodhë. Ndërko, 7 aktivistë të tjeri janë aktualisht duke u mbajtur, apo jo? Po. Në dhëthirja vetë vendosës është që të liron? Pa tjetër. Të më thënë, aksioni ka qenë për vetisim, por edhe policia të marë përgjithsi për mos punën e tyne dhe neglijenësën e tyne ndaj qytetarët dhe. A keni parë me këtë rast, ka pasur sot një protest edhe në Feriza, ka pasur verët në Prishtin, ka pasur edhe në Gjakov, a sheni në këto moment pra një reagë më të madhë, më të fuqishëm, dhe atë do të mund të mbahet, le të themi ky ritëm, sepse e dim që ka pasur reagime sporadike shpesh sa ka ndodhur këto raste, por a është kë kulmi me atë çfarë ka ndodhur në Gjakov? Patjetër, kulmi ka qenë edhe në se cilin rast, nuk mund të themi vetëm me rastin në Gjakov. Mendoj që pa tjetër që edhe ato ata që për çdo ditë duhet ta ngrim zonën deri sa të merret përgjegjësi, dhe më thonë edhe deri sa institucionet tona, këto përfshi policinë, e kryjnë detyrën e tyre
kështë imbrojtës e qytetarëve të këti vendi. Duhet, dhe më thënë, të diskutohet kjo temë. Duhet njëtë në komendaj edhe të shihet edhe që ka pëndodhë me shoqënin tonë që është ngrit numri i dhunës në familje, të punohet në këtë drejtim. Jo vetëm protesta, po në çfarë do forme që është e mundshme, dhe më thënë, të punojmë këtë drejtim për të mbrojtë qytetarët e vendit, duhet punojmë gjithë. Edhe prapo e thamë, duhet të ngrejmë zonin për çdo ditë. Edhe këto viktima, është thënë shpesh, që shumë për tyre nuk guxojnë as të lajmërohen, që durojnë për vitet të radhunën në për familjet e tyre. A duhet këtë ndonjë program të veçantë, në fakt për ti trajtuar, për të foljën me tokë, për ti nëzitur, që ta lajmërojnë dhunën? Pa djetër, spare duhet me ndërtu mekanizma ku ato kanë besim, se njona prej arsyeve që besoj që pjesa ma e madhe nuk raportojnë është që nuk kanë besim në institucione, nuk kanë besim në polici. Sidomos kur ishe rastet që kanë dohë dhere më tani. Problemi tjetër është që përveç dhunës fizike, këtë dhe dhunën psiqike. Dhe të më thënë kjo pjesë nuk trajtohet as pak. Në fakt, kemi diskutu shumë edhe rrëth kodit penal, po edhe rrëth ligjit për kundërdhunës në familje, dhe më thonë që është kërkes për plëcim ndryshim të ligjit, ku identifikohen kjartazi se cili aspekti i dhunës. Për shambull, nëse fletë për dhunën ekonomike, nuk ka, dhe më thonë, një përshkrim të se që ka nënkuptan dhuna ekonomike. Nuk ka një ndonjë përshkrim të më thonë të kjartë ku përshkruat dhuna psiqike. Kështu që të më thonë këto duhet të regulohen, po prapo këthejm të ajo që nuk besoj që nuk ka besim tek institucionet tona, dhe më thonë për raportim të dhunës, edhe tjetra është që pa marë parasysh që se cilin erë është numri në ngritit, dhe më thonë, të raportimeve në dhunën në familje, besoj që është një numër shumë i madhë që në fakt nuk raportojnë heqë. Ndërko, edhe të sistemi drejtësisë kemi rasin e Suharekës, kur personi i dënuar për vrasin me thikë të gruasi, është dënuar me 12 vjetë burgim, ndërko që një vrasje e tilë dënot edhe me 30 vjetë burgim. Dhe kjo që po e përdor edhe vrasje i fundit, pra ideja që mund të ketë të meta psishike. A shijet kjo, a shtenden gjithmonë për të parë si rrethan letësuese për këto krimet të rënda? Besoj që po, mendoj që në këto rastet të gjenë gjithdo farë mënyre që është e mundshme për të më thënë për më stavujtur dënimin e meritu me thonë për krimin që e kam ba. Po prapë, dhe më thonë, kër i kënë të ndërtu mekanizmat ashtu si që duhet, atëhere ke mundësi, dhe më thonë, ma shumë për me identifiku t'i kanë se ka probleme psiqike apo jo. A shini, reagim këtë radhë më të zëshëm dhe të meshkëve, sepse për një kohë pravë shumë kështë shesi që është je kur gratë duhet angrisin zërin të protestojnë, por besoj që se mos e këtëherë pra ka një reagim të gjithë më barë shumë kështu, që a do duhet të barë të edhe në kuvendin Kosovës tek kolegët tuaj duhet edhe të meshkëve pra për të angritur zërin edhe aty rrëth kësaj teme. Pa tjetër që po, nuk është kjo qështje vetëm e grave, është në fakt qështje që i përket shoqërisë tonë, edhe duhet me qenë të pashkund, më thonë, për të angritë zonin rrëth dhunës në familje. Po dhe tjetër është edhe për, në fakt edhe për raportim, të më thonë, nuk do me thonë vetëm viktima që duhet raportoj dhunë në familje, dhe më thonë edhe ne si qytetare kemi për obligim
kudo që shohem që është duke ndodhur në familje, dhe më thonë të ta raportojmë si, si rast. Dhe është, menoj që është përgjithësie e gjithve si shoqëri. Është që shtim mentaliteti pas taj, kulture, nëse nuk dini se mund të mërë e shamë ndonjë shtetë i huaj, pra, si për të ndjekur në kuptimin për të mirë, pra për të denoncuar këto raste? Unë kam jetu një kohë gjatë, në fakt jam rritë në Anglije dhe të më thonë gjithër ka pas raste ku është raportu dhuna, qoftë nëse ka qenë dhunë në familje, qoftë nëse dhe më thonë ka qenë diskriminim apo sulm në aspektin e dëmëthon racist apo dëmëthon në qëfar do forme ka pas qytetarë që kanë qenë aktiv dëmëthon edhe kanë pas guximin me raportu. Por pra po lidhem të institucionet. Dëmëthon, nëse ndërtohen institucionet ashtu si shduhet, atëhere të dy palë dëmëthon mujnë me pas besim ma të madh që nëse raportojnë, dhe më thonë, ndërmire diçka, tjetra që mendoj që është problem të këne, dhe më ka ndodhë në fakt edhe mu që, për shambull, nëse ka pas prishje të rëndit, ose diçka kur unë kam njëftu policin, ka qenë komplete papranushme qysh policia ja bën me dije personit se kush e ka raportu. Nëse atëherë ndikush raporton për dhunë në familje, ku e kiti, atëherë besimin që nuk përmendet emri yt edhe në fakt ku e kiti, atëherë sigurin që ai person nuk nuk kam e të sulmu ty. Kështu që, duhet të punohet shumë në këtë drejtim që edhe të trajnohen ashtu si që duhet policia, po edhe të spatohen regullat ligje që i ka vendi të shikë ty në gjana. Ku vendi Kosovës aktualisht është në pushim vjetor, a përsen që kjo do tjetë një ndërtema që do të diskutohet kur të njësë sesionë veçtar? Pa tjetë, do tjetë kërkes që do të shkoj, në kuvend. Në fakt, edhe për mes komisioneve të ndryshme, vetë se para se të shkojmë në pushim, kemi diskutu qështjen e ligjit, për plëcim ndryshim të ligjit, po edhe, harmonizimin me kodin penal rrëth kësaj qështje, që spaku ligjërisht, të regulohet kjo qështje dhe masëndejt, pa tjetër që në mendoj që edhe si deputet e kemi për obligim masëndejt punojmë edhe tek aspekti e vendisimit apo kampanjave që mundim me punu me organizata ndryshme vetë që punojnë në këtë drejtim. Falënderoj shumë për bisedën interaktive, zonja Bogajec. Faleminderit që më dhatë mundësi të diskutojmë këtë temë kaq të rëndësishme. Faleminderit. Do të themi pas pak me Edi Laverin për shumë sport. Nisë në fundjavë Superliga e Kosovës në futbol. Kthehet Serie A dhe La Liga dhe natyrisht në Premier League Chelsea Arsenal kryendeshje. Pas pak.